Me ardhjen e temperaturave të larta gjatë stinës së verës, qytetarët e Shkupit po përballen me mungesën e hapësirave rekreative dhe vendeve ku mund të freskohen. Shumë prej tyre ankohen se në qytet ka pak parqe dhe sipërfaqe të gjelbërta, ndërsa vendet për pushim dhe relaks janë të kufizuara. Sipas qytetarëve, Shkupi ka nevojë për më shumë gjelbërim, parqe dhe hapësira rekreative që do t'ua lehtësonin përballimin e vapës së verës dhe do të përmirësonin cilësinë e jetës në qytet. Nažalost nema. Nuk ka, për fat të keq nuk ka. Po nëse flasim për Ohrin, për liçenin e Ohrit është ndryshe, por këtu çfarë të them? Këta vetëm kanë caktuar të ndërtojnë ndërtesa, njëra pas tjetrës. Për fat të keq nuk kemi gjelbërim. Një qytetari theksoi se në çdo lagje të Shkupit duhet të ndërtohen pishina dhe shatërvan. Pa ima I nema da vi kažem. Ka edhe nuk ka, çfarë t'ju them? Mendoj se ndoshta deri diku mjaftojnë parqet, sipërfaqet e gjelbërta dhe shëtitëtorja përgjat lumit Vardar. Megjithatë, duhet të ndërtohen dhe të krijohen më shumë hapësira të reja në shumë lagje të Shkupit. Përgjat Vardarit, jo vetëm pishina, por duhet të ndërtohen edhe në lagje si të Karposhtit, Aerodromit, Kisellavodës dhe lagje të tjera. Ne, definitivno nema. Jo, definitivisht nuk ka. Është vetëm parku I qytetit dhe fal Zotit që e kanë ruajtur pjesën e vjetër, ndërsa tani edhe pjesa e re po merr bukurinë e saj. Nuk ka. Shkupi nuk ka pishina, për fat të keq. Kryeqyteti I Republikës së Maqedonisë nuk ka pishina. Duhet të ndërtohen disa qendra të bukura ku njerëzit mund të freskohen. Për shembull, kur ne po riteshim ishte kalaja. Ndërkohë, një tjetër qytetare tha se njerëzit po digjen nga asfalti dhe se pishinat që ekzistojnë nuk janë funksionale. Ne. Jo, nuk ka, sepse këtu po digjemi mbi asfalt. Shpesh shkojmë në parkun e Gruas sepse e kemi afër dhe edhe në parkun e qytetit nuk ka mjaftueshëm. Edhe ato pishina që ekzistojnë nuk janë funksionale. Nga përgjigjet e qytetarëve shihet se ekziston një nevojë e madhe për investime në gjelbërim, pishina dhe vende freskuese.